Opa, pak e ka si, oma, oma, së përnojnë. Ma shpet, më kryse. Oma! Me imi tu ndo një figurë publike, Aden? Aden? A, jo, imitatorit dopt jam shumë. A po, a? Shkojmë, shkojmë, se mund. Sinqeresht. Ani, për shambull, që, nëse kishe qenë frut, cili frut kishe dasht me qenë? Edhe pse? E pse, është për doke si portokalla? Është doke në pak si portokalla si feq. Shumë t'ki shku fiku. Edhe fiq ka vozit. Mirë më goliri. Jas, hajtë që përmenoj s'tash, po s'pak si Boston jam i ko qështu, po s'pa di. Edhe një, ma lese po këm qa kuku. Ani që le ma shumë i ti. Ani jo që po këm qa. Qa po? Nëse kishe pas mundësin me u këthy në kohë, në cilin vit ishe këthy edhe pse? Në kohë? Ah, isha këthy ka 1970-a, kur si në kohë zbëllu në bastoret, i kisha zbëllu vetë edhe kisha bërë pare. Njeri meqëm, njeri meqëm, njeri kapacitet. Dhe i kisha mi. Gjizdja breqe. Gjizdja breqe. A me s'il? Mëse së qëtë qëmë, bëna ne. Mëse së qëtë qëmë, mëse së qëtë qëmë. A sa kja? Lej, s'pas ka kurzë. Më që li si që nëllit vetë. Vetë nëllit të ku dënë. Qik vetë nëllit kjo. Aha, shumë e ljusk. Kur kam qenë... I vogël, me të regu një historie kur ke qenë i vogël, shkërë s'ka. Po, po, alo, jo, më këtë. Kur së rritët njëre atje kopë, kështu... Atje kopë? E kam? E ki vrejtë i vogël. Kur jëmë kënë i vogël, e kam një historie shumë interesantë. Kaqë. Kanë zohë, bre, bërë, kanë zohë. Okej, që? Jo, kom hup njerë në deti. Po, kërë i këm pas 2 vjetë, i le 0-100 në plashtë vogël, më kanë ndru, t'ashtë se maj. Êshtë më një familje tjetër, kjo është suedez, në fakt. Prind t'i kanë suedez, për që se ka taku më akorë. A më fjasë të dinë gjuën, t'ale e këmë su. Ama, ato më pëllim u gugaga këto i kanë suedez, në suedez në shumë. Alo, suedez. Edhe falim dhejre të thonjë tak në suedez, ma shkortë. Edhe, ki u, atë kaj... Në plash, po më kanë gjithë, normal që më kanë gjithë. Alo, të vidja! Alo, faktikisht, të bia jam. Kanë zë, kanë zë, kërë të kanë gjithë. Se këke giz i hupt, o këtë. Morën njëri i hupt, jo më të njëri. A ma edhe i gjithë, ta është cëllën dukë. Dragi, si gjithë në dobi. Njëri i gjithë.